severe. Și-a dat și închei mărtaș? Ni hammer s-ma lakët kër? Ti pëdu më vëzit kërra? Am shëllë gojnë, s'pë di me hec kompë të më vëzit kërra. Shë dhe më thonë më mësona, këtë që që të mija për vëzisin sot, për më vjeni natë, edhe unë pëdu më mësu më vëzit kërra. Ti pëdu më vëzit, a tu ka mërzit jeta, pëdu më na hup krytë në ka? Jo, ma në me vëzit. Proj që ashtu konduktire e mirë jetë, pëdu më bo shëfer. Për do këtë kalaj, po me vëzit në Kosovë. Për me dësh me dojnë komunikacion në Kosovë, du të me ditë me vëzit mirë, mi njofë shenët e komunikacionit, shenë stop munjallë, kresën të majtë, kresën djathë, lupën rrugë. Në regojë se s'ki trutë mi mojtë mantën ato shenë. E, shë kam rënë e punë me shenët komunikacionit, s'kam punë në me kërkonin, edhe zërë i madhu bon ditë sëllit me vëzit, a gjithë kush për vëzit? Telefar kalli? Uuu, rrugën këshëre, unë dokter. Ha, shonolo, bënë nërvaza? Më shonolo, e ka shetë drita kuqe që u vëzë. Shë kina me nga punë me drita atë kuqe hecë nisu, shkojmë që atje ku kina me anën me shku nisu. Hej, ku të dhejze drita kuqe du të munal në vandë kjeri. Nuk kina me nga punë me drita atë huja, shë kina puna, ku kënë mja niso drita atë kuqe nalin, në dhejze na me majtë me prit me hukë ko, nisu me së më bëjë nërvaza. Hej, drita kuqe në semafor kjeri du të munal. Po pse mërë du të munal? Sepse, ku të dhejze drita kuqe, unë e vetë dalda. Se mu m'pëlqen ngjyra kuqe ti, e din? Qo, ngjyra kuqe ti, knaqë syt. Kjo është romantik. Që dhe bluzën e kom të kuqe ti, knaqë syt ngjyra kuqe. A ka ngjyrë ma të bukër se ngjyra në kuqe. Me i e për ta kalta se m'pëlqen. Kukush ka parë. Ngjyra e shilt, iri, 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 jam është ngjyra e shilt ku ta shatë. Së mu i mi duru hiq, a hecim vla. A ti dhe mu t'nisëm që 100 herë tash nisu mosëm kope.